Orë rop pse vjen vërtet koti? Ja se po bien sûr. Bëj ndonjë punë aty se ndryshe ti preva. Ue, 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 po ngri po ture to do do minuti. Ngri. Kam u shkuar. Po të doli vrima në selametra të panë gjithë burat e botës na e shpife. Po e, si të panë bythën, të panë bythën, qa të bejën, t'i vetë tapë, apo të mbyllë si të njëzë, kanë qefë. Koce po e bën gabim, bëu qik më seksi kur vepron, kafsho qik buzën, zirë qik gjuën. Po shefi, po ne po punojnë tani, qa thua këshu? Po punon ti, po duhet ashesës qik atë gjënë, se ndryshe nuk ta blenë i boti aty. Unë për ty them, për ty e kam. Shë, shë si bërë.